Përshëndetje shikues të Klan Kosovës. Ndoshta Recep Gjergjin se keni pa që një kohë gjatë në televizion. Ka qenë një prej figurave kryesore të Lidhjes Demokratike dhe sot është data 7. E di që e këto ditë shumë kë e kam pa që e lidhë në gjarin e jasharajve dhe epopejën e tyre dhe vdekin e familjarve me njerëz, me figura dhe me personalitetet cilat kanë kontribuar, kanë qenë, ose kanë dhënë lajmin se çfarë pëndonë për kasë. Musafiri imi sonte është, nëse jo një ndër të pakt, është i rallë bashkë me Basrim Usmuratin që me datën 6, 7 dhe 10, apo 6, 7, kur ka ndodhë konflikti dhe me datën 10, dita e, po themi, e sandukve, si që quaj atërë, Recep Gjergji ka qenë njeriu i vetëm që ka shkelur në përkas. Po flasim i vetëm, për arsye se ata cilët kanë qenë të rrethuar, ata numërohen si pengje, por njeriu që ka pas guximin që të merë rrugtimin, ta shohë gjendjen, të raportoj dhe të shaj apo të thot fjalë të rënda. Unë e kam takuar Recep Gjergjin me plot balt nga rrugtimi i tij në luftën e përkasit. Nuk është rastësisht këtu dhe ai ka rrëfimin e veçantë për epopejën e jasharëve dhe për datën 6, 7 dhe 10. Recep Gjergji, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesë. E di që po të ishe kryetari ndonjë partie, nuk do të ftoja, për arsye se do themi kështu, do merrje merita nga ajo situatë, por nga ajo që unë e di që gjithashtu je i rallë që ke vizituar konfliktin dhe ke qenë pjesë e konfliktit në një mënyrë apo tjetër. Por para se të nisë një konflikt, unë edhe ti e dim një ngjarje. Ju keni qenë në fultorën e 28 nëndorit të vitin 1997, kur ka dalë UÇK-ja, dhe ke qenë njeriu i fundit që ke folë aty para se të dorëzosh mikrofonin Recep Çelimit me rastin e vrasjes se mësuesit Halil. Të kujtohet ai rast apo jo? Po, më kujtohet, e kam shumë të freskët, domethënë ngjarje jashtëzakonshme. Një ditë përpara kishte ndodhur konflikti në fshatin që quhej Ludovic atje. Dhe ditën e nesërme ne u përgatitëm të shkojmë të marrim pjesë në varrimin e mësuesit. Aty ishte një masë jashtëzakonisht e madhe njerëzish, ndoshta rreth 30.000 vetë që kishin shkuar për të marrë pjesë në varrim. Ishte përgatitur edhe mbajtja e fjalimeve mortore të njerëzve që kishin ardhur në Prishtinë dhe vendasve aty. Në ndërkohë po sa hypëm në një binë e cila ishte një rimorkio, një kamionete, ishte përgatit për rastet e tilla dhe një mikrofon. Dhe përgatit të shenë folqë të aty me radhë, mu më ofrohet njëri për vëllazërve Gesi Haxhiu dhe më tregon në vesh që sot do të bëhet dalja publike e UÇK-s. Unë pak edhe si me humor, thash mos u trego tjerëve se mos po frigohen këtu në binë. Edhe ajo punë më heti ashtu në ndërkohë. Nga Lidhja Demokratike e Kosovës, fjalë mbajti sekretari atëshëm Fatmir Sejdiu, në emën presidentit rrugova të LDK-s për synimet, për aspiratat që ky xhak nuk shkon i humbur në tjera, dhe më thanë fjalë inkurajuese dhe dhëmbje njëkohësisht. Folën edhe të tjerë pjesëmarrës, Recep Abdullahu më kujtohet, ndoshta ka qenë gjithë deta, nuk jam i sakt. Por në një moment kur u shterën folësit, mua Haxhiu erdhe dhe më tha, profesor, tha, je gati. Unë të mendoj që tash po vinë pjestarët e UÇK-s për dalje publike, thash po, jam gati. Ai në moment ma ka lënë mikrofonin në dorë për me majtë fjalim. Ajo është një befasie jashtëzakonshme, edhe nuk e di çka kam thënë. Për shkak se pjesën e përshëndetjeve, e shprehjes dhimbjes, e ngushëllimeve, e përshëndetjes në emën të LDK-s së presidentit Trugova, mi kish marr Fatmir Sidiu, unë diçka kam thënë edhe në moment kur kam qenë të fol, veç pas që turma e njerëzve po largoi dhe po i bënte rrugë një veturë, një Opel Kadett i madh ka qenë me ngjyrë zezë, erdhën pjestarët e UÇK-s tre vetë që atëherë nuk i kam njohur, mande i kam marrë vesh kush kanë qenë. Dhe kur hypën shkallëve aty për rimorki e pak, po ardhë aty një metrë, unë Haxhiu t'i thash, merët e mikrofonin, epja, mikrofonin i ka marrë Recep Çelimi, që mora vesh mas nej, që ishte i maskuar natyrisht, Daud Haradinaj që kishte një kasketë edhe komandant Kapuqi që kishte një mjekë të madhe, majtën fjalimin edhe u mbyll kjo fatmirësisht pa incidente, po ishte një ngjarje jashtëzakonshme.
të cilën atëherë nuk kem ditë me vlerësu sa duhet, më thanë kanë ndrohë shumë rrjedha në histori dhe është dashtë që edhe pjesa politike të ketë kujdes ma shumë për sjellin në rrethanat e reja. Atëherë, Recep Desha, nëse mund me që një femi moti edhe t'ju po flasë me amër, ngjarja e janarit në Prekaz, ku Shabani bashkë me Nipin kishin luftuar me një pjesë të policëve të cilët kishin shkuar për të kryer një sulm, një paralajmërues në shtëpitë e tyre, atë botë ka qenë në odë, ju nuk keni qenë, ka qenë Zoti Femi Agani dhe Edita Tahiri, nga Lidha Demokratike, dhe aty ka qenë Bas Shaban me Halilin dhe ai fjalimi bashkë me ushtarët të cilët kishin rënditur armët. Po ajo historia tjetër, e datës 6 është një histori e veçantë. Lidha Demokratike ka qenë gati me një kryesi në riorganizim, po ngjarjet e janarit dhe pastaj këto ngjarje ju gjetën në një situatë këtë tjetër. Pse si vendoset që të shkosh me datën 6, edhe pse ata që ju njohin për tremë emocional, dhe unë kur ju kam pa me datën 6, ke qenë i rënuar, i hidhruar, i me bërtima para kryesis ose shoqatës shkrimtarëve të tashme, aty ku është muzeu i pavarësis, ke qenë gati i frustruar dhe për herë të pare kam pa dikant të LDK-s që do të luftojmë. Pa brenga bërtisë aty. Si ndodhi gjithë kjo? Po, vërtet, njerëzit mendojnë që LDK ka qenë këtë parti pasifiste, dhe më thamë nuk është aja vërteta, dhe më thamë ka pasë organizime dhe përpara tjera që në i rast tjetër edhe mund të zbërthejmë detale, kërë nuk është rasti. E rëndësishme është që mas përpjekjës parë për sëllu mbi familjen e Ashari, është pritë që do të ndodhë diçka e tilë, dhe më thamë veç në hejve të mdaj nuk e kam pritë që do ndodhë. Unë kam pas rast që një natë para sulmit, më thonë me datën 4, të dëtoj me vlajnën e Kibe Kilmendit të ndjerë, në përpej edhe gjatë rrugës përpej kemi hasë 4-5 vene punktet jashtëzakonshme që nuk ishin qenë të aty në përmasave si kur atë natë edhe kemi pas që diçka e jashtëzakonshme do të ndodhë. Kështu që atë natë kemi qenë në pejtë, nesër më jemi këthy ka Prizreni dhe kur ka marrë në Prishtinë me datën 5, rrethorës 11:30 nga Enver Maloku ku marrë vesh që ka ka ndodhë në Prekazë. E vërdeta është që LDK-ja atëherë ishte pa kryesi, më thonë, kryesia ishte ndorëheqje për shkak të një kuvendi që kishtë ndodhë për para dhe të konflikteve të mrenshme që shkaktuon tërheqje në gjithë antarëve të kryesis, vullnetarisht jemi tërheqë, të gjithë të dy kratë që u quqën atëherë krahujt burgosën e politikë dhe krahujt tjetër, dhe konfliktin në familin një ashari në zuni në gjendje, në zuni pëthuj që të pa organizuar, në zuni në shkuarje. Dhe atë ditë, prezidenti Rugova nuk është e dalë në zyre. Data 6? Data 5. 5. Për datën 5, nuk ka dalë në zyre. Në nërkohë gjatë ditës, në familjen e ti kanë shkuë grupi këshiltarëve ti, Gjemail Mustafa, Zenullar Rahmani, Aljosh Gashi, tjera, me bisedu për situatën e kryo me ndërtjera. E të tjera. Ndërsa, pak ma vonë, masi ata e në këthyë dhe unë bisedova me ta për biseden që kanë pasë, kam shkua une me Naib Zekën në familje, në shpinë e ti, edhe kem biseduve për punën. Natyrisht që situata e krijume edhe kapacitetet që kishim na nuk i garantëshin asati mundësi që tjep një qëndrim, të maj një qëndrim se që du të cilim, që ka du të bëjmë e tjera tjera, por kërkesa e ti ishte që shkoni, lutë në profesorin, dhe me thamë fjallin e kishte për profesor Aganin, mbledhën e kryesin, riorganizonu edhe vendosni, bëni qka të muni me botë, qka të ju mërmeni atë që jutë, vendosni është në regullë. Ne jemi mbledhë edhe kemi bëni riorganizim të plot të kryesis LDK-s, dhe me thamë, deri atëhere Basri Mosmurati për cilë kërë organizimin e degve mrena në Kosovë, unë e diasporën, dhe me thamë, vitet e funit atëherë, 86-87 e tjera. Dhe thanë jemi bëhën e Basri Mosmurati për mbikëqyre terenit dhe organizim terenit, dikush me komunike me media, dikush tjetër me zyret diplomatike, ambasadat, Beograd e tjera, dikush me OSB-en e tjera, edhe me njëherë unë dhash propozimin që do të shkojmë deri në
vështri, për shkak se ishë vërmat, atë ishin që pjesë të mëdhatë të drenisës të qytetarëve kanë vërshuë. Ishin refugjat, po? Edhe situata me refugjat në vështri është jashtë zakonisht e keqe. Dhe do tuat bashkë me Basri Musmëratin? Bashkë me Musmëratin, unë para se të nisemi, Enver Maloku, ti thash Enver, thash do të bëjmë përpjekje me shku sa më afër vatrës konfliktit, thash nuk e dija mujmë ajo, po ta kesh parasysh këtë fakt. Ne kemi shkuar në vështri në degën e LDK-s, kemi marrë informacionet për numërin refugjatëve, mundësinë organizimit, vendosjen, situatën me ushqim, si po mundësinën e tjera, edhe kemi dalë jashtë prej zyres edhe e kam pyet njënin prej antarëve të kryesisë LDK-s në vështri, inxhinierin që ndule Luli. Tash po, edhe thash cilat janë mundësi tash këtu thash të shkohet ka prekaze. Nga e anu në nuk kësha shku për Dernis, nga malet e Qisavicës, a im të regoj rrugën edhe kemi marë rrugën me te. Kur kemi shku të fshatrat Ljubovecje, Mikushnica, e të tjera që mundë kemë marë. Ljubovec, Mikushnic, ashtu, pa, dhe i të prekaze e përëm. Ashtu, rrugës kemë pa para shpijave, para dyrve shpija, grupeve të rishë edhe burash që janë, që këshin dalë, dhe me thonë si njerë që qajnë halët edhe ndëgjojnë shtëna që unëshin detonimet, se qka përbohat, na kemi shkuë dheri dikun afer, dikun vetura ma nuk ka shkuë, jemi njësë kam në përbalt, ka qenë koha e fështirë, moti i ligë, dhe kemi mri në prekazin e sipërm. Kur shkolla aty, kur sot busti dhe kula me ndelisa aty. Po, e, tash, aty, sigurisht e ke parasysh ku është Zabeli afër, aty këshin qenë turma relativisht më dhatë njerëzve, më thonë mund të këtë qenë 100-150, të cilit e këshyrshin prekazën e poshtëm për Skudrejtë, më thonë e shqyrshin nga Kodra, si shka pëndodhë, aty shqyje që kur në shuplak të dorës lagja e Jasharve, lagja e Mehajve, lagja e Kodreve, lagja e Lushtakve, e të tjera, dhe po bisedoj me ata njerëz, disa për i tyne kanë pas nga një armë, i pushkem 28, që ju theshem këtë në herë natë që kem bosh shërbimin u shtara kinjojmë, aty kam pa një njëri me automatik të vetëm, e kam pyt kush jeni ju qka, tha unë e jam pjestari ju që kës, thasht lutëm, thasht ke kujdes për njerëzit, mos i lenë turmat në dhasë, se mundet në i granatë për e atje me ardhe të qërë 100 vetë për i herë. Aty kem pa detonimet e më dha, bike granata një herë një flak e kaltërt, mendej i delke shpis flaka. Ata njerëz nuk kishin informacione se qka pëndodhë. Vetëm e dishin që atë që i pajshëm edhe na. Dhe me thonë, ka të shtënat mëdha, ka granatime, pej gjitha lojeve të armëve, pej autoblindave, pej tankseve, pej gjithave shpit për digjen me radhë. Da, kur kemi shkue me datën 6, dhe me thonë, kanë qenë një vargë shpisht të Djeguna. Dhe me thonë, kanë qenë 4 ose 5. Pas pa një ndjekë 2 shpik, po është pastaj nga fabrika municionit, kanë dalë 2-3 tengat të cilat aty kanë qëndru. Po, pra. Edhe, dhe me thonë, aty kemi nejtë, po, koha kër jemi njësë me shku në prekaz, kanë qenë orët e parat ma zitës. Dheri sa kem shku atje, dhe me thonë, ka qenë buzë mramje. Filoj edhe me në nëzon tere. Më thonë edhe shieshin flakë të detonimet të jashtë zakonshme, dhe më thonë një të merë i tonë. Unë e kam pytë dikën prej aty, a ka dikush në këto lagje tjera që janë të rëthume, që është mrena, a ka rezikë që zgjënohet konflikti edhe ma të tje, e njeni prej tyre ka thonë që me sa kemi informata, vetëm lagjen e Lushtakve janë disa vetë, njeni prej cilëve ma kanë përmenë një emën, Sami Lushtakun e cili ka një pushkometre lëz, dhe përpresi morë të vona të mramjes që eventualisht të mund dohemi të depërtojmë në ndihim. Më thona, e është diçka iluzore, më thona, ishin një grup njerëz, ishë komplet parë ma tos, unë përthuj se ka pas njerëz edhe më sëpata, nështë da, më thona, ishë një gjendje të mirë, ata e kishin pëjk për i zemrës plas me u përpjek me bodi qka. Vetëm, një detaj, Recep, natën e 5, dikun rrëth orës 4 pas dite, e kemi pas një komunikat 5, një komunikat të është shtrimtare të Kosovës që ka ardhë nga Zvicra, besoj, ku thuët që forcat e armatos radhëm me dhëmë për dyftojmë me forcat e armatos raserbe tjera, ka qenë një farë loj reagimin ndoshta me frike lidhës demokratike atëherë për një arsytim se nuk është dashtë lëshota e komunikat. Tash du të them këte. Masë jemi këthy në Prishtinë, neve në zyrën LDK-s da kam pritë zyrtarë të zyrës Amerikane që ishin, jeni për i cilve ishtë të rakë.
Edhe kemi sidu për atë që ka kemi pa. Ndër të tjera kemi konstatu që në konflikt, në sulmin ndaj Lazës Jasharaj, me thanë janë të inkuadrum artilleri e rëndë, me thanë njësi të regull të ushtarake, edhe ajë në ka tërhec vretin, a dini jo që ka dhe me thanë ushtria të angazhot në një konflikt të mbrenshëm. Edhe spjegimi ka qenë që po e dim, jemi të vedishëm për atë edhe që të mos jemi ata që flasim me fjalë të ndëgjuame ose me të shpifura, kem shku në vend gjarës edhe i kem pa me sy. Në ndërkohë, derisa po bisedoja unë me te... Vetëm një sqarim se kur, ju jeni këthy në rrugin e njëjtë, dhe më thonë në, nga prekazi në Dubovc, nga Dubovci në rrugës për vushtëri. Edhe kem dalë kënejt në Dakovë që ka qenë ai punkti me ikë punktit të ushtrisë, sepse ka qenë një punktit policisë sërbe, sepse ishte një punkt rrugës për vushtëri. Për vushtëri, po. Ka thirë zërit Amerikës, unë e kam bërë një deklaratë për gjithë atë që kem pa, prafërsisht e kam vlerësue situatën edhe ka mund shkojnë rrjedhat, mas ati konflikti shumë të ranë. Shije që tragedia do tjetë shumë e madhe, për masat e saj natyrisht askush nuk i dinte. Duhet them që unë gjatë asaj rrugë është nashta interesant për shikuesit, kam pas një telefon mobil sa kanë pa dalë atëhere, e kam pas marë të Rasim Cubollit, për në i kënë qender për informim me telefona, me faksa e tjere, po hera e parë, unë që kisha telefon mobil kanë qenë do Eriksonat mdhej, edhe kam dasht me aktivizu telefonin në rrugës ka bijem me dhanë një informat për qikun. Telefoni për malupinin, unë s'kam ditë qka është pini. Edhe kam marë për e dhanë informatën. Ditën e dytë, pastaj kom pas informatën e rrugës për këthem më ka thirë Rifati, Rifati Jashari prej Gjermanie, për cilin do të bisedojmë atë tje. Të këthejmë të nxarja ku isha. Në thonë, gjatë bisedes për zërin Amerikës, unë kam shprehë një pak nacit madhe me përmbajtin e komunikatës të qëkës, në emër të qëkës, ku shekalëshune atë punë nuk e di, që në të cilën të thuhe që forcat e UÇK-s për përbalën dhamë për dhamë me njësitët e ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe armikut për i shkaktojnë humbjet më dhanë në njerëz dhe në tekniku shtarake. Për mua ishte, spari ishte jo njerëzore, e dyta ishte pa moralshme, e treta, unë e konsiderova që kur thuhet që dy formacione ushtarake përbojnë luft dhamë për dhamë, aty të vret ajo që ka kapacitete ma shumë edhe do t'i kryon të Sërbis një alibi shumë të madhe për ashpërsim të konfliktit edhe ma tepër, edhe këtë përmbajtjet kësaj komunikate unë e kam kritiku ashpër në zërin Amerikës, për çka kur kam shku në shpe në orë të vonat natës, unë e kam marë paralajmërime për Gjermanirë se mund t'jesh seriosisht i rizikum nesër në qofë se del, për shkak se formacionet të caktuar a njerëzish në përëndim kam shprej pak nasi për deklaratën që ke bon lidhje me komunikatën. Dhe unë me datën 6, kër jeni këthy drejt në lidhën demokratike, ju kam pa me plot i tash, nga kjo situatë, ata në përkaz janë vra, po ju keni qenë me plot balt deri në gjuj, mos flasë për këpucat, për mënyrën, dhe ju kam pasë një situatë të mërësisht, të ranë emocionale. Para se gjitha dhe se dyti, e për hertë parë, mas shumë kohë, që kam parë Gjergjin, duke thënë, ma nuk ka pa që me këta do të luft. Dhe ato e ke thonë para lidhës demokratike, sot kusht, sot restoran dhe Tiffany aty, dikun. Ju kujtojtë këtë detajbëse? Po, më kujtojtë, jo këni thonë këta dhe në liber, dhe më thonë e këni situat tekstualisht, dhe më thonë ndjenja emocionale, përjetimi asaj situatet të randë, të pa njerëz shpia të udjeg edhe të mendue numrin e njerëzve të gjallë që mund t'jen aty në përpjekje për të mbrojt vetën edhe pragun e shpis, pleq e fmi që mund t'jen mrena edhe i pafuqishëm me shikua nga bregu e lisat, kjo më shdasht e të mërshme, edhe në atë situatë me thonë veti që jam një farë lideri, po angazhojmë për të qka më shdasht të për e pa moralshme, të thonë ka qenë një thymi moral e jashtë zakonshme. Atër, mund të mërshuj, për asyse se përshë që e ke pak një dozë emocionale. Po, bërtit është e pa mundët më skeshtë me situatë. Po, naturisht, naturisht. Jam të përjetu në gjarin se hera e parë që po flasë publikisht për në gjarin. Po, absolutisht. Mirë, a e ke besu që në Recep që aty realisht po fillon një etapë e re për Kosovën edhe ma nuk ka politika që e kishe udhequr që ke qenë një prej antarëve të krisis po merë fund, se a dit me fjallorin tuaj, tha nuk ka pa që këtu ma tash duhet gjithë të luftojmë. Qka ishte, kjo ishte moment emocionale apo e kishe bindjen nga e që kishe pa? E vërteta është që
LDK ka pas organizime për luftë që nga viti 90. Që nga viti 90, unë po paralajmëroj që do të flasë për këtë punë, që nga vera e vitit 1990 organizimet për atë punë. Po, situata, zhvillimet dramatike që ndodhëshin atëherë, tregun që më lufta ka ardhë në Pragë. Edhe, në qofë se ju kujtojtë kolegëve të mi, tash për ju, ju rikujtoj për mes kamerave tuja, ditën kur ka dalu që këja publikisht për gjatë gjithë rrugës deri në Prishtinë, unë e këm hapë këtë temë që LDK-ja ma dhëtë mendoj seriosisht për kursin e veprimit, ma nuk mund të bëhemi që nuk ka dikush që po lufton, duhet të koordinojmë veprimet, duhet të bashkëveprojmë, edhe duhet të shohim këtë formë të bashkëveprimit edhe të bashkëpunimit si do të paraqesim para faktorit ndërkombëtar. Nuk kam pasur mbështetje për këtë punë. Do thonë lufta ka qenë në praktikë. Keni qenë veç ju edhe Enver Maloku. Me thënë drejtën, Enveri pa të ndruar kursin edhe ka qenë një prej atyre të cilët kanë pasur një qendrim publik. Ju e keni pasur qendrim në anë partisë, Enver Maloku ka pasur qendrim publik për ri shqyrtimin e kursit. Situata ishte e tillë, domethënë na të gjithë kemi qenë vetëdijshëm që Kosova pa luftë nuk zhvillohet. Ose do të raskapitemi deri në pa kufi. Prandaj ka qenë përgatitet prej atëherë kur po thamë. Po tash është momenti kur situata lufta erdhi në Pragë më. Të pyes, ju në datën 6 shku te presidenti, për arsye se dhe ju me datën 7 prapë jeni kthy në Prekaz, po këtë herë jeni kthy me Basir Mosmuratin dhe Alush Gashin, dhe ju me datën 7 jeni ndalë ose jeni po themi jeni ndalë në Burgos në ushtrim nga policia. Po, jo, nuk kem shku të presidenti, për shkak se u këthy më vonë, takimi me përfaqësues të zyrës amerikane. Zotin Hakabi. Po, në ka marrë kohë shumë. Edhe Bob Norman, nëse ju kujtohet. Levizjet në Prishtinë nuk ishin fort të sigurta. Më thonë mesajët edhe gjitha to që ka kem, presidentit janë për cilë në përmes njerëzve të shërbimit ti. Më thonë, nalt nuk kem shku, ditën e nesërme. Po, zotit Bob Norman dhe zotit Hakabit, ka i kini thënë, përveç që ushtria është pjesë e konfliktit? A ka pasë ndoni qëndrim emocional tuaj në mranda, apo këtë qani qëtë? Jo, nuk ka pasë qëndrim emocional, veç që kemë ba me dhije që konflikti po përshkallëzohet. Bashkia ndërkombëtare du t'jetë shumë ma e vendosur në parandalimin e konfliktit dhe në tërheqen e vretjës sërbisë. Muri jashtëm i sankcioneve duhet të forcohet edhe duhet të bëhet çmos që të nisë një fazë dialogut, për ndryshe lufta në Kosovë është e paevitueshme. Më thonë, këte e kam thonë, e kemi thonë bashkë me Basriu, natyrisht, edhe kem tërheqë vretjen që në këtë konflikt të mrenshëm jashtë çdo normativi ligjorë dhe kushtetues, ushtria është e organizume, se ushtria me kushtetut të atërshme të Jugoslavisë nuk ka marë pjesë në konfliktet mrenshme. Mirë, data 7 në mëngjes ju nisi juve, Basri Mosmuratin dhe Alush Gashin për Prekaz. Po, ka qenë rreth mesdite, në ashtar rreth orës 11, kemi marrë të njëjtën rrugë, më thonë Basri Mosmurati, Alush Gashi, unë edhe Lërgjim Akulli, Mosti Jezbërsh, një shoferin idealit jashtë zakon, shumë edhe trim edhe i shkat edhe i di shumë edhe gjitha, kemë shkuë nga e njëjtin venë, ku kemë qenë një ditë për para, kemë bisedu me njerëz që kanë qenë në grupë nështë edhe matë madhë, jemi informuar për që gjithë që ka pasë. Unë kam pytë diken prej atyne, a ka mundësi të ofrohemi ma ofër venit në gjarjes. Njeni prej djemve që kishë qenë aty kryetari nëndegës LDK-s prej kazit e përmë, po më ka thonë, shpia ime është krejt ofër rrethit jashtëm të prekazit. Më thonë e kej parasysh atë shpatin që shështë aty, e në pjesën e si për me shpatit janë dërradhë Bagrena, me njëhere, mas ty në ka qena e shpia, edhe këm shkue une me Adjalin, dhe më thonë Basriu me Alushin, dhe me të tjertë kanë metë të shkolla, kanal të Zabeli, këm shku një 200-300 metra në për një lagam, për plët thera, për plët mana, për plët, dhe më thonë u shkuje me u bonë. Për me po vendin në gjash, na nuk ishëm të rezikum shumë pej rendit portë polisë, sepse ata na beshen në shpat të poshtë, po ishëm të rezikum prej pjesës përbalë, prej anës që ishin stacionum, ishin autoblinda, tashmë ditën shiheshin shumë qartë, në thonë, ishte data 7, nuk ishte luftime shumë tashpëra, si kur me gjash kishin kryu një pjesë të madhe të punës, në thonë, shiheshin ushtarë në për të shtrim, dikur në përskaj Megjës, dikur në skajt Livadit, e tjera, dhe me thonë që i situata si kur në shuplak të dorës.
Kur e mi afrua afër shtëpisë atij djalit i cili e kishte shtëpinë vet aty edhe më tha se dy herë gjatë ditës ka qenë se shtazët lopët edhe e kafshët i kishte lënë në shtallën e tij aty, ka qenë me u quajë ushqim, është rrezik sepse të dy herna që kanë qenë kanë gjuar prej shpatit. Pej familjes, pej mahallës të mejhajve edhe të kodrave. Unë të ndrejten edhe nuk e mora seriozisht atë punë. Edhe po dalim paksi në përëbër paksi edhe në kanë ardhë, në më thënë, një a dy të rebreshni, paralajmërim, nuk në kapën, për fatë mirë, kem bisedu, kem po, qka kem mujtë me po, aty më është paracitë si kur pëj toke, a qivë më liqi. Me telefon? Me telefon, jo, po i gjallë. Me blokën dorë, me diktafon edhe ka bërë në intervjuës gjatë, me mu që ka poshe edhe kemi se duhet gjatë, në atë shpitë cilë në në pëthëmë. A qifi ka qenë për kalë? A qif më liqi ka qenë për kalë. A qif më liqi, me ndova që a qif shehu, ja, po? Ja, a qif më liqi ka qenë për kalë, edhe kemi se duhet gjatë, a e there majke gazetën shqiptare. Po. Edhe ka bërë në intervjuës gjatë, në ato rrethana aty. Jemi këthy, ka dalë, dhe me thonë, në të njëtë atë kushtë në përlogem, a i djari dregon, thash, a ka diçka këtu dveçantë që ju dini. A i kishtë të ndëgjuë që Ademi Ashari është lajmëru me telefon. Tha, Ademi ka shpëtue, është jashtë rrethimit, mund tjetë edhe i plagosën, po është paracitë në telefon. Edhe më ka të reguë që dy antarë të familjes gjatë natës kanë dalë. Më thonë, dy, tri, një vajzë edhe një djalë. Ma vonë komarëve shkush kanë qenë. Më ka thonë edhe disa senet tjera gjatë rrugës cilat nuk është dhejnë me i përmenë. Përshkak se do njerëz për i Prishtinës po e nxisin konfliktin edhe qytetarët janë të irrituar, këtu nuk është mirë me dalë këtu në ditëve ka drenisa. Kur kam shku, nalt jemi taku me Alushin edhe me Basriun dhe të tjerë që kanë qenë aty. Alushin në ndërkohë kishë vizituar njënën për i këtyne që kanë dalë. Edhe më thana, po danë edhe ti me shkuat, shkuat me vizitojmë. Thash, Alushi është mjek, o shku ka vizitu mirë bëllë, shu që të kështuë, na e kemë transishme shpejt e shpejt, më këthujem Prishtinë edhe me informu për qka pom edhe me apë haberin, qatë rrugës po. Derisa, para se të flasim për ndalimin që ju këbë për policia, derisa ju këni qenë atje, ne e kemi siel Mahije Malajnë, e cila ka dalë nga përkazi, nuk e pranon të askush nga lidat demokratike mranda, i vetëmi që e pranoj dhe mbajti konferencë për të është Enver Maljoku. Si zakonisht. Si zakonisht që e ka bëdhe. Enver Maljoku realisht e mori për siper rrezikun që një grua, një luftetari të majnë konferencë për shtyp me fëmi që e kishe njëkur nga rrëthimi për kazit. Dhe natyresht e strehum të Ahmet Kurtolli nëse... Enveri jashtë zakonshëm. Enveri jashtë zakonshëm dhe realisht askush nuk donë të përveç Enver Maljoku të mërë të përsi për këtë. Po, ka qenë një frikë dhe marë të pjesë e njerëzve, vërtet është. Po, t'jemi cincert ashtë. I vetëmi Enver Maljoku e bëri atë burnin e madhe që namet lidhës demokratike se zdonë të askush. Vazhdojmë, ju këthyjet në vështëri dhe aty ju ndali policia. Në hymje të vështërisë, na me ndu me marë rrugën ka hona e djathë dhe vështërisë me dalë për te në Dakovë, si ku ishtë ai punkti i madhi policisë, po aty në udhë kryshë, një disa metra ka hona e hymjes në qytetë mrena, kishë qenë një patrullë e policisë edhe në hetuën ata, shumë drita të vezulluse, na parë prej kahpovim, natyresht pa asë një fjallë në morën mrena, dikush për qytetarëve në kalem aty edhe pse ka qenë numër jashtë zakonisht i pakti njerëzve, ka hetu me gjashë, nga ka njofë, dikush edhe ka lajmërue, nga gjatë rrugës të shku në stacion policor, në vetur njëm lajmin që dojë që vele po lajmërën që arrestu grupi antarëve të krysis LDK-s në këthim fëj prekazit. Nga ka në majtë stacion të policis në ashta një orë, nuk jam i sigurt, po kërkush me neve s'ka bisidu. Kem nejtë në koridor, kanë qenë numër simbolik i policis, sepse gjithë këshin qenë aksion. Më thonë, i kanë marrë letër njoftimet, me gjasë janë konsultu me dike, nuk e di qka, mas një orë, ne kanë këthy letër njoftimet, kanë thonë, jenë një të lirë, po më zgabëni me lëshuë rrugën kryesore. Ne kemë thonë, a jemi të reziku me shku rrugës kryesore ka Nadakosi? Ka thonë, po, sepse na do t'i lajmërojmë, më zgabëni me lëshuë se vriteni. Dhe më thonë, ne kanë tërheq vretjen seriosisht. Kemi orën Prishtinë, këta ishin të alarmumë që s'na kanë qu policia, u gëzuën gjithë kur në panë, ma ndaj bëmë edhe një konferencë për shtypë për gjithat e që pa me tjera. Mirë, ka qenë një situatë e randë me datën 7-8, për asy se fillun që kufomat të dalin në oborë dhe t'identifikohen. Brenga e madhe, dy brenga ka qenë që ishte friga, e para, dhe dyta që
kush do merë përsi për varrimin. Por me gjitha të, një detaj që kemi haru me përmend, ju keni pas një telefonat nga Arifat Jashari. Sakt. Me datën 7. Me datën 7. Çfarë i keni thënë Arifat Jasharit atë? Arifat Jashari kishte thirrë nëpërmes zyres LDK-s në Stuttgart, kishte thirrë në Prishtinë dhe ja kanë dhënë numrin e telefonit mobil që unë kisha atë Rasim Cubollit. Atë telefonit që ditën më pas se disha aktivizuar për shkak të pinit. Edhe rrugës të zbrit maleve Qiçavicës, të poshtë më kara telefoni edhe më ashtë prezentuar Arifat Jashari, tha të lutem, tha, më trego, tha, që ka ndodhë, tha, se këndej, tha, po qarkullojnë informata që ka kaq të vram, ka kaq kështu, dhe me thonë, më nësh me marë situatën, gjendin e ti emocionale, merakun e ti për familjen, kur ishin bëhë 2-3 ditë, dhe me thonë, informata pej matë ndryshmeve, po mje nga distanca filmike, granatime e tjera. Edhe e keqja jemi ishte që zdisha që kam i thonë. Pra, që zaj do nge informatë konkret. Tash Rifat, tash, unë e vetëm po të regoj që ka kumë po pej distanca. E kej parasysh venin edhe ja përshkruva, tash nga aj ven, moj më të regu që kam po. I të regova gjithë që ka kumë po. Dhe me thonë, granatime, djegje e tjera. Tash njëri që të thotë, jenë vra kaq, e kanë pështu kaq, tash mos i beso kërkujt, mund të mos jetë vra. Askush, tash mund të jetë vra shumë. Ka që i këmë thonë, edhe prafërsisht këte përshkruun edhe një liber të bisedave që ka bëtë dikush prej gazetarëve. Mirë, ajo, po them ajo që i ka qenë me vështira, ato konferencat për shtypë nuk i duen as kujtë, ato janë të regjistruara, por një detaj, ajo që quët dita e sandukve, organizimi, varimit me datën 10, pra sy se identifikoheshin kufomat me 7, 8, 9, dhe policia ender kishtë rëthuar për kazin, dhe aty përveç dy hoxhëve që kanë qenë në identifikim dhe një pjesë të tjerëve, duhej organizuar varimi Jashari. Ju keni qenë një prej atyre që keni kërkuar sanduk në për gjitha gjamit e Kosovës, por kanë qenë dy njerëz, Aqif Shehu dhe Mevlude Saraci, si të mos Mevlude Saraci që e kanë bërë që gjithë sanduket vinë nga Gjakova, 64, fatkeqësisht, numri tyre e ka dhënë. Ishte... Numri sandukve ishte maj madhë. Numri sandukve ishte maj madhë, po ishte lajmi keqë, se ka viktima shumë. Jashtë zakonisht i keqë. Kjo është, ndoshta, një prej rëfimeve gjithashtu interesantë. E vërtet është, aty në 2-3 ditëve nisën të qarkullojnë ide dhe informacione që në ndërkohë nga Evropa mund të vi ekipi mjekëve ligjorë për të bërë obduksionin e kufomave edhe për të vlerësuar shkallën e të merit të gjenocidit edhe të krimit sërbë që është bërë mbi një familje, përkacisht mbi një lagje tanë, nuk ishte fjale vetëm për një familje. Dhe unë mendova që është mirë të bëjmë përpjekje që ato kufomat mos i varrosëm do si do, po t'i varrosëm në sanduk, sepse nuk ishte e sigurt kur ata mund vinë dhe sa do të dekompozoshin kufomat dhe sa do t'ishte mundësia e konstatimit të gjendjes realin që fësa ato dekompozohen. Edhe kam fillu, kam lyp sanduk në për të gjitha gjamit e Prishtinës, të Podujevës, të Shtimjes, të Lipjanit e tjera, sepse në për çdo gjami kishte sanduk, një kohë të madhe u ktheshin ushtarët të vramë pej shërbimeve ushtarake, për shkak të rritë dhe fetare një pjesë e tyne nuk janë vendosë me sanduk, dhe ka pas në për çdo gjami ka një numër të konsiderushëm sandukësh që kanë metë bësh. Dhe më thanë, dikun janë siguru një 38 për sanduk. Ishte, si pas informatave, duheshin bi 50. Dhe më thanë se nisen me qarkullu me datën 8 edhe 9, edhe numër i të vrarve, edhe shumë prej emnave të vrarve, sa ajë numër mund të jetë. Kam thirë në telefon, sepse ideja ishte që prej anës Gjakovës sanduk mund vinë. Ka ona e Malisheves, edhe bile nështë ta ma lecë nga ona e Prishtinës të dëpërtojt ka Qiçavica. Sido ku do, edhe në qofë se nuk ka mundësi këtu të shkojnë, bile le cilojnë gati, për zdo rast. Kjo ka qenë ideja. Kam thirë në zyrën e LDK-s në Gjakovë, është paraqit Aqif Shehu, edhe kam bisedu situatën. Aqifi ka thonë, sandukët përsa ka nevoj une i siguroj të gjithë. Thash Aqif shumë janë. Thar nuk ka asnjë problem, problemi është vetëm si ta bëjmë sigurimin e rrugës. Me datën 10 paradite
kemi qenë në zyre, në zyren e vogël, ku kemi pas telefonat, telefaksat e tjerë. Kjo është për herë të parë që unë e përthamë publikisht. Unë e Basri Mosmurati, ka qenë Rasim Cuboli, ka qenë Tahir Albigjiku që rika aty, nuk jo më sigur të ka qenë edhe Kolstaka, sa e ka qenë në zyre fare e vogël. 2 metra katror, ka qenë përdo. Kretë që ka po atë, do thënë 3-4 metra katrore, plus do farë aftar, do tavëllin e tjera, ka ra telefoni, ka marë Basriu dhe thëtë dikush për lajmërot që bëkonë policë. Ma ka dhamë telefonin mu, është paracit një shefi i policisë të stacionit të Skënderajt, një Ilija, dhe ka nisë me folë sërbisht, unë e të ditë që Basriu ka qenë në përburgje dhe komunikimin e ka matë zhdërvjeld në këto situata, ja kam dhamë telefonin Basriut. Polici ka kërkuar nga ne që të ndërhyjmë në Skënderaj, sepse udhëheqja e degës LDK-s në Skënderaj, Këshilli për mbrojtje të drejtave të njerëzit dhe aktivistë tjerë, po rezistojnë në varrosjen e kufomave. Dhe në qoftë se kjo rezistencë vazhdon edhe më tutje, na do të jemi të detyruar të bëjmë varrimin vetë. Kemë thonë, neve na duhet kohë të bisedojmë për këtë punë. Kemë dalë në salën e kej parasysh të kujmajshëm konferencët për shtypë dhe mledat e kryqisë. Konferencët për shtypë e tjera. Aty ka qenë profesor Agani, Naib Zeka, i kemë thirë shpejt e shpejt edhe disa pantarët kryqisë edhe kemë diskutu situatën që ka me ba. Ideja ishte që ky rast do të duhe më shudzue në mënyrë që të shkojmë, të shohim që është puna, të marim informatat e plota, edhe ta shudzojmë mundësin eventualisht për dërgimin e sandukve. Ajo është paraqit mas një gjysëmore, si mas marveshjes me telefon, edhe na i kem shtru këto kërkesa. Kem thonë na jem të gatshëm me ardhë, me këqyrë situatën, edhe me këqyrë na që ka mund të bëjmë, edhe a mund të ndikojmë në qytetarët vendasjen aty për varrimin e kufomave. Thonë, kem kërkua që 2 vetura të vinë, edhe kem kërkua që na sigurohet bartja e sandukve prej Gjakovës. Ajo ka thonë, kjo nuk është kompetencë imja, mu më duhet konsultime manalt. Dhe thonë, edhe një gjysore tjetër, mas një gjysore, ne i ka lyp numrat e veturave, tabelat, edhe tabelën e veturës që shkon për Gjakovë. Kamionin, dhe më thonë. Veturës, për Prishtinë, shkojke një veturë. Ne jemi organizu kush për shkojnë për Prishtinë, në ndërkohë, Fatmir se i diu ka qenë i lënduën për shkak të aksidentit në cilin humbi jetën Gjavit Ahmeti. Edhe e kam takue Fatmirin aty në barë, thash Fatmir, kështu kemi vendosë me shkua në Knej, thash ti apo donë me ardhë, Knej ka Komorani me shkua, thash apo ta mërmenja me shkua ka Gjakova, thash me dikent, thash me u bashkanëgjita, qif shehu, thash ka siguru sa ndokët me Bludu Sarasin, edhe me ardhë ka Malisheva për... Fatmiri ka vendosë me shkua ka... Ka Gjakova, me shku Gjakova, ka shku me Edi Shukrin, edhe në qofë se nuk gaboj në atë vetur ka qenë edhe Rambuja. Nuk jemi sigur ta ka qenë Rama me neve, a me ta se ka kalu një kohë edhe një pjesë njërzve mund t'i kemë arru dhe kërë këri fali atyne që s'pëju përmendi. Jemi njës, kemë arrugën, po sa kemë dalë të kroni mëretit të kej parasysh aty, da u kanë drejtu e tytat prej Komoranit drejtë neve veç kur përna Për në sulmojnë, jemi ofru gati, kanë dhe projektor të pikë ditës. Në kanë dalë aty, ju kemë të reguë që kemë marveshën, e kemë ftesën, e tjera, jënë shku, jënë konsultuë sigurisht me radio lidhje, e tjera, në kanë thonë prit në tashë. Duni me prit kamionin, dheri sa të vjenë prit Gjakove me sandokë. Në kemi prit sigurisht njërë një gjysëmore, kamioni është vënuë, kanë thonë juve për i përcjelim, kur dvje kamioni e përcjelim për Skënderaj. Në kanë përcjellë deri të Rezala, ka qenë punkti tjetër i policisë. 2 vetura, njëna për para, tjetra për mas, në ishëm 2 vetura, dhe më thonë, kam qenë në Basri Mosmurati, Anton Noka, Abdul Rama, Enver Maluku, Ilas Bilik Bashi, ju këtë dojë për tjeri, po. Edhe nej tjetër, në qofë se nuk e përmeni, kam harru emnat, dhe më thonë, kam harru pjesmarësit, se jo emnat. Edhe kur kem shku të Rezala, kanë thonë tashmon nuk jeni në dorën tënë, tash jeni në dorën e UÇK-së. Rruni se ata mos për ju vrasin. Edhe unë e pak si me shako, pak si edhe për një me, thash që tash ne e futin pluma për i mrapa edhe thoni vra UÇK-ja. Dë më thonë ishte një rezik real kjo, dë më thonë ishte gjysëm shakoje, po ishte një vërtet e madhe.
kem shkue në hymje të Skënderajt, e keni parasysh atë materialin e depos, depon e materialin ndërtimor ku ka qenë aty, kanë qenë kufomat të vendosuna njëna mas tjetrës, dhe më thonë të nëjë numër kufoma, 54-5 kufoma, dhe më thonë një të merë i plot. Kem fillu me i pyta, aty kem gjithë Zekeria Canën, në njeri jash zakon shumë që ku ka qenë vatë rreziku, ku ka qenë konflikt, a jash gjithë, ju ka gjithë qytetarëve në ndihmë. Aktivistët e drejtave të njeriut, dhe thonë, ata njerëzit që shërbeshin gazetarët, Sabit Justokun e të tjerë, prapë ju kërkoj fali atyune që si ju përmenë një emnat. Ka qenë tri atër, edhe Visarja dhe Albania dhe po pra, të gjithë. Edhe je mënu me identifikue kufoma tashna, një pjesë nuk i nifshim. Unë për shembull dhe kësha pa dhe mjasharin edhe kontaktuar 92 në Shqipni për mua, nuk e kam pa. Më thonë ajo po, mirë në Shqipni, kër e kam pa, ka qenë ma i ri, ka pas dhe mustak tash, mi e krakas dhe bacan. I identifikum, Ilas Bëlykbashi ka bë fotografit, po thujese, ke pas dy aparata, një ka pas Enveri, një Ilas Bëlykbashi. Enveri është marrë ma shumë me regjistrim të emnave edhe shënimet personali përse cilin që ke mujtë me marrë. Kem pa aty gjithka për shkak të familjeve, ndjenja unë zdo të përsëriti të merët që i kem pa aty, kasapanën që i kem pa. Kam pas rrahtu në ditëve me ndëgju për njerëzve që kanë bërë rëfime për ato situata, dhe me thonë për njerëzve të karbonizum komplet, dhe rritë njerëzit të masakrumi tjera. Që fështirë identifikosh në atër? Një pjesë e madhe, unë besoj që fështirë ka qenë mu identifikohë, vetëm me hamendje, të njerëzve ose të bashkëfshatarëve ose të afërmëve të vetë që kanë ditë kush çfarë moshë është e tjera, tu e ditë një pjesë të identifikume edhe mbetjen se për ndryshe ka qenë shumë vështirë me identifikue. Ademi ka qenë kufoma ma e padëmtume, Ademi ka pasë në këtë pozicion së pjesën e si për me të trarurit në nënën e majtë, një plumë edhe ata e ka pasë të mështilën me një flaser, me një ansoplast për që ditë, me thënë, është interesant. Mija Shaban ka qenë shumë i dëmtumë, shumë i dëmtumë, edhe ka qenë masakrumë edhe përveç dëmtimit. Ka qenë Hamza, me gjasi ka ra granata në gjëkë, dhe me thënë, e ka pasë veç pjesën e kafazit të shpinës mrapa, e tjera, mësë përmeni, dhe me thënë, janë këto senet rana, nuk du t'i përmeni ma të tje. Gjatë qëndrimit aty, kanë ardhë policia, në kanë marë muhe Basrimës Murati në Antonokën, në kanë qënë stacion policisë, edhe neve në kanë kërsnuë, ka thonë ju për i Prishtines keni ardhë me marveshje që do të ndihmoni, me atë motivacion që do të shkojmë, do të ashikojmë situatën edhe qyrim që ka mund me bo, ju jeni përgjegjës për varrimin e kufomave. Unë e kam reaguë pak ma ashpër, kam thonë, na nuk kem kompetencë për shkak se 90% të kufomave aty nuk kanë familjarë prezent në grupin e njerëzve. Që ishin aty 20-30 vetë të cilët mireshin për kujdeseshin, në mëndëshin me siguru e bezin e barë, qefinin e tjera. Edhe nuk jemi na ata që marim përgjegjësi nesër para familjarëve tyne me vendos, me varos kufoma për cilët nuk dim, me lanë një shej identifikimi e tjera tjera. Janë kërsnue, dhe thonë, përpjekja e jonë ishte që ka ndodhë, që ka ndodhë, më thonë, kjo është një masakrë, një tragedie madhe e tjera tjera. Po me gjithë atë kufoma du të varosën si njerës. Jemi dalë për jashtë aty me kërcënimin që presim filimin e varimit kufomave. Ndërko, kanë ardhe dhe sandukët? Po, në ndërko, kanë ardhe sandukët. Na kemi shku, kemi biseduë me njerës që ishin aty me profën, me profesorin Zekeria e të tjerët. Insistimi i Zekeria Canës ishte që këta mazi nuk kanë që ka bojnë, se sa me bo që ditë. Na kufomat du t'i varosim edhe t'i nderojmë me dinitet. Me thonë ishte një qëndrim shumë brunor, po ishte shumë e rrezik. Për faktin që ata neve na u kërcënuan që në qofë se ju nuk insistoni edhe nuk bëhet varrimi sonte, na kufomat do t'i varosim dikun në një luginë në malet rreth Mitrovicës. Edhe para stacionit policor na pamë disa kamioneta me lëpota, me kozma e të tjera, edhe disa punëtor të nërmarjes komunale të dhonshme, që ishë në atë kohë që ishën disa rom, disa e tjera, që ishën grumullue, dhe me thonë ishën të gatshëm për varrimin. Edhe une të them të drejten, une shumë u frigojsha që kufomat kanë mi hu pa gjurëm. Qo sa ta kanë qenë në gjendje, me botë gjithat masakrë,
Ashtu, do më thonë, edhe një humbje gjurme të tilla, ma marrë kemenja që nuk do më thonë asgjë për ta. Ata me gjas e kanë pas për qëllim që një orë e ma shpejt mi varos ku fomat në mënyrë që sa ma pak media të jenë prezent me pa kretë masakrën që ka ndodhë. Ja dhe insistëshin me gjdo kusht varimin e tyne. Na kemi bisedu aty edhe për një kohë edhe kanë ardhë herën e dytë na kanë marrë. Në stacion e policisë, ne të treve, prapë me kërcënime të jashtëzakonshme, me thonë deri në kërcënime fizika, aty në përzyre, ka qenë një zyre relativisht e madhe, kanë qenë të armatosun me parzmore, me të gjitha, me helmeta, me kërcënime me arme, kështu në për tavolina, kemi dalë dhe prej aty, na do të shojmë, do të bisedojmë, por na nuk garantojmë, as nuk insistojmë absolutisht, sepse kjo është jashtë mundësive tona edhe jashtë etikës tonë si njerëz. Dhe me thonë në qofë se na njerëz t'i varosim, pa ditë kush ku për varoset, edhe pa gjysën e kufomave, ka njerëz që aty nuk i njojnë fare, sepse nuk ka familjarë. Kjo ishte mbulesa e jonë. Jemi shkue, kemi bisedu prap me njerëzit prezent që ishin ka kufomat aty, edhe insistimi im, po flasë tash personalisht për veti, ishte që bilet fillojnë varrimi disa kufoma të dërgohen varreza që ata të mos e lexojnë që është ky sabotim i organizuar, po themi që nata na nxuni edhe pjesën tjetër të njerëzve i varrosim nesër. Po dhe ndërkohë kërkoj edhe abduksionin se jo të varrosin tek ashtu. Po nuk është punë abduksionin se ata kërcënojnë që ata do t'i hupin pa gjurmë. Do të thonë tash ishte rreziku tjetër edhe më i madh. Do të thonë, rezistenca ishte që të mos niset. Në ndërkohë, atje të varrezat kishëm informata që ishin të bërë një numër i konsideru shumë njerëzve edhe kishin hapur një numër të madhë varrezash. Në shtatë gjitha nuk kishëm, do të thonë, unë nuk po flasë për pjesën të cilën nuk e di, për pjesën të cilën nuk këm pa. Nata u ofrue, na e kishëm të rëndësishme spori, ishim jabanji, aty, e dyta ishtë situata me shumë rrezik, e treta ata njerëz ishin me rreziqe edhe vetë aty, edhe e katërta e kishëm shumë e rëndësi me ardhë Prishtinë edhe me përshkruar me i pru fotografit që kishëm bo edhe me shpërndar një ore përpara për masat e krimit e gjenocidit që policia edhe ushtria sërbe kishëm bo në një, jo vetëm në një familje, tash po në një rreth familjar, po thuj se në një lagjet të tanë. Edhe vendosëm me u këthyën Prishtinë në orët e mbrëmjes, aty rrugës të ajpunkt i Rezallës e kem pa Hoxhën të cilin po e kontestojnë, me duar përpjet që ato pamjet e Euronewsit e me latën sy, Osmanin, edhe kemi ardhën Prishtinë, kemi bëhat konferencen për shtyp, kemi prezentue të merin, dhe me thënë kemi qenë me Fatmirin, Edi Shukriu, Gjemail Mustafa, Enver Maloku, Bilas Bëllik Bashi, në konferencë tash, nashtë adhën e tjetër ka... Ka pas plotër, alis këtë redhi, po... E pjesa tjetër, kush ka folë? Pjesa e dukshme... Me sa më kujtojt e ka hapë Enver Maloku, po, Enverit, si shef i qikot, është bërë shpejt e shpejt shumëzimi i pamje, shumëzimi i fotografive, edhe jenë shpërdat gjithandej ka kanë mujtë. Një pjesë e ty në është prezentu edhe në zyrën Amerikane, sa që të nesëme në mëngjes ato kanë qenë në tavolinën për masat e gjenocidit në përmes Gjelbardit, kanë qenë tavolinën Miloševićit në Beogradë. Edhe të tjerat në përgjithë botën janë pamje, fotografi të cilat qarkullojnë gjithandej. Më thonë një përpjekje modeste e jona jo parëzice natyrisht, që të marim pjesë edhe të ndojmë dhimbjen e madhe me atë humbje, me atë familje të jashtëzakonshme, po edhe diçka të mundohemi që këtë tragedi kast madhe edhe ta zbusim edhe ta vejmë në funksion të çështjes Kosovës për çka ata këshin dhënë jetën. Atëherë, Recep Gjergji, faleminderit. Unë paka shumë jam dëshmitar i këtij rrëfimi tanë dhe prandaj ishe sot në këtë studio, jo dëshmitar i gjitha këtyre detajeve, por spaku e di e kam pa personalisht edhe dhimbjen edhe frustrimin, edhe ma shumë se sa frustrimin në një situatë kur të gjithë edhe kam pas frikë. E kuptush me atëherë, nga kjo distancë kohore besoj që asë kush se kuptan se ju duket si një frikë, por ka qenë një loj heroizmi i vërtet i asoj kohë. Bëtër falim dirë që më ke dhanë mundësin me folë, dhe më thanë është hera e parë që kam folë publikisht për këtë punë, edhe
me qenë se është rëfim, po thuje personal, duke që është diçka personale, nuk e kërkoj falje të gjitha tyne që mendojnë që është diçka e tillë. Me të vërtet, sonte para kamerave t'juaja, jam këthyje në përjetime që i kom pas aty në ditëve. Dhe me thanë është situatë jashtë zakonisht e rëndë, janë humbje të jashtë zakonshme të një familje tepër heroike që ka shkuar deri në vetë zhdukje, në zhdukje për një ideal të cilin duhet ta ruajmë, duhet ta materializojmë, nuk duhet ta prodhosim, që shpo dimë me bëfat kësështë. Mirë, Recep Gjeci, faleminderit. Besoj që një ditë do t'i kemi edhe rrëfimin tënd të shkruar, për arsye se nuk mjafton vetëm kaq, për arsye se shkrimi është diçka tjetër, edhe kisha kënaqësinë që ta ndaj rrëfimin ose pjesë të rrëfimin tënd në një ngjarje e cila shënohet në 20 vjetorin e saj apo pen jashtëre. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit.